Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Kombinoni mjaltin me këtë përbërës dhe shpëtoni nga gjashtë të mundjet më të përhapura në vëndin ton. Qumërst kokosti me mjalt gjdo mëngjes, parendalon plakjen e parakoshme. Plakja është një proces naturor që ndodh në gjithdo që një të gjallë, kur që lizat fillojnë të degenerohen. Me gjitha të ky proces, fillon vetëm pas një moshët të caktuar. Kur shih një shenja të parakoshme të plake si, flokët e thinjura, rudhat, lodhja, kjo shpesh nuk është e mirë për shëndetin tuaj. Antioksidantët e pranishëm në kokosin dhe mjaltin, ka naftësin të gadalsojnë dhe e qelizave dhe të parendalojnë plakën e parakoshme. Nëse pini, qumë është kokosti me mjaltë gjdo mëngjes mund të mba një larkë së mundjet pas i forcon sistemin tua imunitar, lëndët ushqyese dhe edhe vitamina që ka kjo pje e veçantë, kontriboj në luftën kundër së mundjeve të ndryshme në mënyrë shumë efektive për mjërson energjin. Normali shumica e njërzve nisin një ditër me një filgjan kafeje për të rritur, energjin tuaj dhe për të arritur të përbalojnë kërkesat e jetës së përdiqme. Me gjitha të nëse e vëndësoni kafen me qumërsht dhe arko kosti dhe mjalt, është një opcion më i shëndechëm që mund të përmjërsoj nivellet e energjis. Kombinimi i qumshti të kokos dhe mjaltit, është një nga i më të mira naturale për parendalimin e së mundjeve që lidhen me tretjen, pas si mban të shëndechëm sistemin gastrointestinal, për mirëson shëndetin e zemrës, qumshti i kokostit për mba në acid laurik i cili si pas shumë studimeve, lidhet me përmjërstimin e niveleve të kolesterolit në gjak dhe ndihmon në shëndetin e zemrës. Gjithashtu, kjo pje specifike luan një rol të rëndësishëm në ullin e presionit të gjakut dhe ruajtjen e enëve të gjakut në mënyrë që ato të jenë elastike dhe pa u akumuluar në plaka, parendalon inflamacionin e kyqeve, Trigliceridet me zingjir të mesëm në qumshtin e kokosit munden të ndihmoj në reduktimin e inflamacionit i cili shoqërohet në kushtet të dobishme si artriti dhe dhimbje të përgjithshme të muskujve. Kjo është arsyeja përse duhet të ha një qdo dit mjalt. Mjalti është një ndërushimet më të mira dhe të preferuara të të gjithë shqiptarëve por konsumimi i mjaltit në mëngjes mundet të ndihmoj në luftimin e shumë së mundjeve në mënyrë të pa kuptuar, ndihmoj në pakstimin e reakcioneve alergjike pas t'i ka një përmbajtje të poleni dhe lufton kundër anemis, që të son kolitjen prandaj preferohet shumë që të konsumohet gjatë gjatëstinove të ftohta, gripi dhe ftohjes. Ndihmon në mënyrë naturale të flini mirë, konsumimi i mjaltit rrit nivellet e serotoninës dhe insulinës ndërsa trupi sistematikisht i konverton në melatonin dhe kjo ndihmon të keni një gjumë të regut. Konsiderohet si antibiotik natural dhe me të ju mund të mjekoni të djekurat dhe gjithashtu ka një përmbajtje antibakteriale ka përmbajtje të madhe të antioksidantëve dhe të kalciumit dhe prandaj ndikon në përmirësimin e memorjes. Stimulon aparatin, gjithashtu lufton temperaturën dërsa konsiderohet si një shërues natural për lukurën. Këto janë arsyet përse duhet të hani një lukë mjalt për para gjumit. Ate herë, Vlerat e mjaltit janë të vërtetuara shkencërish dhe jo më kotë, a i njëtë si ari lëngshëm. Pre mira vitesh, mjalti ka që në zgjedhja kryesore kundër inflamacionit dhe përshërimin e organizmit. Pre mira vjetësh, mjalti ka që në zgjedhja kryesore kundër inflamacionit dhe përshërimin e organizmit si pas të dhënave një nga mënyrat më efikase dhe më të thjeshta për të shfrytëzuar të mirat e mjaltit, është konsumimi i tij përpara gjumit. Ekspertët e mjekësisë popullore rekomandojnë një zëri, ngrënien e një luge çaj me mjalt përpara se të shtriheni për të fjetur. Mjaltin mund ta tresni edhe në çaj kamomili ose qumësht të ngrohtë vlerat shëndetësore të ngrënjës të mjaltit për para gjumit, rënja në pesh. Nëse konsumohet në mbrëmje, mjalti ndihmon shumë në djegje në indyrnave dhe në përmjërstimin e funksioneve të mëlqis, duke pyrë qajnë me mjalt në vënd të sheqerit do të parendaloni, shtimi në pesh dhe do të ulni, nivelin e sheqerit në gjak dhe të triglicerideve. Studimet konfirmojnë se ngrënja një luge çaj me mjalt përpara gjumit frenon urinë gjatë natës. Kështu soi, mjalti ju ndihmon që të humbisni peshë teksa jeni në gjumë. Mjalti për një gjumë të mirë, mjalti përmirëson cilësinë e gjumit. Mungesa e të cilit mundet që të shkaktoj shumë probleme. Atëherë, Si që janë për shëmbu tensioni lartë i gjaku, diabeti tipit 2, artriti, ishemia dhe sëmundje të zemrës. Nëse konsumoni një kohësisht, ishtë një lukçaj me mjalt për para gjumit, a i do të rrist lehtë nivelin e insulinës e cila ndihmon në qlirimin e hormonit tryptofan, mjaltin ndihmon edhe në rritin e serotoninës, hormoni i humorit të mirë këna qëstis dhe gëzdimit si melatoninës, hormoni i gjumit të mirë, mjalti ullë rezikun e diabetit, një lukçaj me mjalt ullë nivellet e glukozës në gjak për një kohë të shkurëtër. Mjaltin mund të kombinoni me pak kanel për të mirë mbajtur këto nivele dhe parandaluar diabetin, parandalon allergjit, Mjalti lufton allergji dhe forcon imunitetin. Këto aftëstia tribohen mjalti të vërte dhe jo ati të pas të rizduar. Mjafton një lukçaj me mjalt gjdo natë para gjumit për të shmangur allergji të shkaktuara nga poleni. Imuniteti Antioxidantë të kë mjalti parendalojnë së mundjet e zemrës dhe forcojnë imunitetin. Nëse pini një luk qaj me mjalt në mbrëmje, do të jeni plot energji dhe do të mbroni rrugët e frimë maris nga infekcioni. Një luk me mjalt ju ndihmon edhe dhe kundërkollës dhe mbron shëndetin e organizmit. Mask hidratuese me mjalt, njom një fityrën me ujtë ngrot pas taj për hapni një shtres të hollë mjalti duke masajshuar lëkurën në valë rëthore lëreni një mjalti në lukur për të pak të në 30 minuta. Shpëllaj me ujtë të ngro dhe përgatitur një të keni një lukur të bud dhe rezatuese. Pastron pucrat A të herë, mjalti vendosë një pak mbi pucur që të shqetëson pare se të flin i gjumë. Në mëngjes do të shikni që fytyra nuk do të jetë aqa atësaruar dhe do të jetë një hap më pranë shërimit. Nëse po ju del një puqër me përmasat e një apartamenti, përzini mjaltin me një pik vaj esenciali vandoj dhe përgatituni të shkateroni atë përbindësh. Pastron poret, lërën zimat brënda mjalti të bëjnë punën më të madhe dhe të largojnë pisë lëkun nga poret. Përzini një lukë gjelle mjalt me dy lukë vaj kokosi, diri të kryojt një masë homogene, laj fiturën me ujtë ngrot, thaj e mirë, Pasta i apliko përzirjen duke masajshuar me lëvizere thore, ndërsa shmang një zonën e styve. Lëre një përzirjen të flej në lëkur për disa minuta dhe pasta i pastrojnja të me ujtë ngrot. Nëse do një të dëgjon një video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, falimin deri që e patë videon në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!